që e ka gjetur jetën e pasosur. Kur natën udhëtoj të shoh Luanin, atëherë një frikë e madhe më kaplon. Ngre kryet dhe i lutem stinës, lus kështjellës, hanës, lus kështjellës tjetër. Isha me reme mane i duj, e gjithë nga ne që në përkush, gjithë nga ne që kam përkuar, se se për e gjithë frikë e madhe në duj. Prandaj po bëjmë andej këndej në përva, dhe ke kushishë nga kushimi jam nisur në rrugë dhe ka i shpejtoj. Do pushoj kur në atë shkoj Luanin, një frikë e madhe po më kaplon, kokën e ngre i lutem stinës hanë, lus kështjellës jetës, një i durune. Isha me një madhe i duj, dhe cilët Gilgameshi në përkush. Shpirtin për vdekjes e kam coptuar, sepse për vdekjes frikë e madhe më thuri. Prandaj se i fuqishmi Utnapishtim jam nisur që e ka gjetur jetën e pasosur. Jam nisur në rrugë se ka i shpejtoj, kur natën shkoj dhe shoh Luanin, një frikë e madhe atëherë më kaplon. Kokën e ngre, i lutem stinës, hënës, hyllës kështjellës jetës, një në rumës, që në syve është më Isha me reme madhe i duj, dhe cilët Gilgameshi në përkush. Shpirtin dhe reme të kam përkuar, se për vdekjes frikë e madhe më thuri. Prandaj po ende mandej në përva, Jo, do e vras. Kena po 4 me mësu. Rena. Shpirtin e kam coptuar, sepse për vdekjes frikë e madhe më thuri. Prandaj po bredh andej këndej në përvas, dhe i fuqishmi Utnapishtim jam nisur, që e ka gjetur jetën e pasosur. Jam në rrugë dhe tek ai po shpëtoj. Kur natën udhëtoj dhe shoh Luanin, një frikë e madhe atëherë më kaplon. Ngre kryet i lutem hënës, stinës, hyllës kështjellës jetës, urumës, Ka që i të është më i fuqishmi. Tel zaman. Ishe kokët, jo. Ti jani. Shpirtin nga vdekja kam përkushtuar, sepse për vdekjes frikë e madhe i thuri. Prandaj jam të uendur andej këndej në përvas, dhe për të fuqishëm Utnapishtim jam nisur, që ai që ka gjetur jetën e pasosur. Jam të ecur rrugës dhe në ai po shpejtoj. Në kënga kam gjinet madhe i kuj, e cilën Gilgameshi në përkush. Shpirtin nga dhimbja e madhe kam kërkuar, se për vdekjes frika e madhe më thuri. Prandaj po ende andej këndej në përvas, i fuqishëm Utnapishtim jam nisur, që ka gjetur jetën e pasosur. Jam nisur rrugë dhe tek ai po shpejtoj, kur natën udhëtoj dhe shoh Luanin, një frikë e madhe atëherë më kaplon. Në kokën ngre, i lutem stinës, hënës. Isha me dhimbje të madhe i duj, dhe cilët Gilgameshi në përkush. Shpirtin nga dhimbja e kam të coptuar, sepse për vdekjes frikë e madhe më thuri. Prandaj po endem andej këndej në përvas, që të fuqishmi Utnapishtim jam nisur, që jetën e pasosur e ka gjetur. Jam nisur në rrugë dhe tek ai po shkoj. Jam në reme madhe i duj, dhe cilët Gilgameshi në përkush. Shpirtin nga dhimbja kam të coptuar, sepse për vdekjes frikë e madhe më thuri. Prandaj po bredh andej këndej në përvas, që të fuqishmi Utnapishtim jam nisur, që e ka gjetur jetën e pasosur. Jam nisur në rrugë dhe tek ai shpejtoj. Kur natën udhëtoj dhe shoh Luanin, një frikë e madhe atëherë më kaplon. E qanë me dhimbje të madhe e duj, e cilët Gilgameshi në përkusha, e shpirtin e kam të coptu, nga dhimbja e madhe shpirtin e kam të coptuar, sepse një frikë e madhe për vdekjes më thuri. Prandaj po bredh andej këndej në përvasë, e i plot fuqishmi Utnapishtim jam nisur, që ka gjetur rrugën e pas.